Tirana dhe Shqipëria janë nga vendet më të ndotura të Evropës. Dhe nuk është rasti, sepse Tirana dhe Shqipëria janë nga vendet më të korruptuara të Evropës. Në Shqipëri vdesin çdo vit, pak të në vitin e fundit, kanë vdekur 5410 qytetarë nga sëmundje që shkaktohen prej ndotjes së ajrit. Ajri nuk ndotet vetë, ajri nuk ndotet thjesht prej fortunave apo rërës që vjen nga Saharaja, ajri në Tiran ndotet për shkak të keq planifikimit urban, për shkak të ndërtimeve pa kriter, për shkak të shkatrimit të hapësirave të gjelbërta, për shkak të ngushtimit të hapësirës publike. Jemi jo vetëm për të përfaqësuar vullnetin e 10.000 qytetarëve të Tiranës që kërkojnë marrjen e masave urgjente për reduktimin e ndotjes ajrit, por edhe për të shpallur botërisht mlefin ton ndaj një qeverie e cila është kokë e këmb e zhytur në korrupsion dhe në bashkëpunim okult me krimin organizuar.